Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim mbrëmësoren. Sot përkujtohet Shën Klara Virgjër. O hyj më e në ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni Jezus kurora e virgjërave, që ajo nën të ngjizi, që veç një virgjër të lindi, shpirt mirë prano këto urata. Ti kullot me sambakëve, rrethuar nga vallja e virgjërave, dhëndër plot lavd i hishëm, duke u dhënë çmime nuseve. Nga do të shkosh virgjëresha të ndjekin dhe me lavde, enden duke kënduar pas teje, jehojnë himne të ëmbla. Ty të lutemi të rritësh më gjërë në mendjet tona, që të mos njohim fare plagët e zvetënimit. Jezus lindur nga virgjëra, lavdi të qoftë bashkë me Atin dhe me shpirtin jetëdhënës, ndër shekujt e përhershëm. Amen. Antifona e parë. Shpëtoj o Zot jetën time prej vdekjes, këmbët e mia prej rënjes. Psalmi 116. Falenderim. E dua Zotin sepse dëgjon zërin e lutjes sime, sepse mbi mua e priri veshin e vet, atë ditë që e thira në ndihmë. Më kishin rrethuar leqet e vdekjes, më kishin shtrenguar leqet e nën tokës, më ndrydhën trishtime e dhembje, emrin e Zotit e thira në ndihmë. Te, o Zot, ma shpëto jetën. I mirë e i drejtë është Zoti, hyji ynë është vetë mirësia. Zoti është mbrojtësi të vegjëlve, isha ngusht e ai më shpëtoi. Kthehu shpirti im në qetësinë tënde, sepse Zoti është bamirësi yt. Ai më shpëtoi jetën prej vdekjes, sytë e mi prej lotëve, këmbët e mia prej rënjës. Do të ecë në praninë e Zotit, në tokën e të gjallëve. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shpëtoje o Zot jetën time prej vdekjes, këmbët e mia prej rënjes. Antifona e dytë. Ndihma ime vjen prej Zotit, i cili krijoi qiellin e tokën. Psalmi 121. Rojtari i Izraelit. Sytë e mi i qoj drejt maleve, prej nga do të më vi mua ndihma. Ndihma ime vjen prej Zotit, i cili krijoi qiellin e tokën. S'do të lejoj të merren këmbët, nuk do të kotet ai që të ruan. Ja, s'do të kotet as s'do të flej ai që e ruan Izraelin. Zoti është rojtari yt, Zoti është hija jote, Zoti është në të djathtë tënde. Dielli nuk do të bëj keq ditën, as hëna natën. Zoti do të ruaj nga çdo e keqe. Zoti do ta ruaj jetën tënde. Zoti do të ruaj vajtjet e ardhjet e tua, që tani e përgjithmonë jetë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë jetës. Amen. Ndihma ime vjen prej Zotit, i cili krijoi qiellin e tokën. Antifona e tretë. Të drejta dhe të vërteta janë udhët të tua, o mbreti i popujve. Kënga krahaso librin e zbulesës, kapitulli 15, himna adhurimi dhe lavdi. Të mëdha dhe të madhërueshme janë veprat të tua, o Zot, hyj, o i gjithë pushtetshëm. Të drejta dhe të vërteta janë udhët të tua, o mbret i popujve. Kush të mos të druaj ty, o Zot, dhe kush të mos i lavdëroj emrin tënd? Ti i vetmi je shenjti. Të gjitha kombët do të vinë dhe do të adhurojnë para teje, sepse gjyqjet e tua u dëftuan të drejta. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të drejta dhe të vërteta janë udhët e tua, o mbret i popujve. Leximi i shkurtër krahaso letrën e parë drejtuar Korintasve kapitulli 7, rreshta 32 deri në 34.
I pamartuari kujdeset për punët e Zotit, si t'i pëlqejnë Zotit. Po edhe gruaja e pamartuar dhe virgjëresha kujdeset për punët e Zotit, që të jetë e shenjtë me trup e me shpirt. Përgjigje e shkurtër. Hynë me gëzim virgjërat në dasmën e qengjit. Hynë me gëzim virgjërat në darsmën e qengjit. Janë të udhëhequra në pallatin e mbretit. Në darsmën e qengjit. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Hynë me gëzim virgjërat në dasmën e qengjit. Kënga ungjillore Magnificat. Eja nusja e Krishtit, pranoje kurorën që Zoti ta ka bërë gati. Kënga e Virgjërës së lume sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im me harej i brohorit hyit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërptorën e vet të përvuajt, që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. sepse punë të mëdha bëri për mua hyi i gjithëpushtetshëm. I shejt është emri i tij, Mëshira e tij brezni më brezni. për ata që e druajnë. I tregoj fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve, I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. e i lartësoi të përvuajturit, Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. e të pasurit i nisi duarthat, I ndihmoi Izraelit shërptorit të vet. duke u sjell në mend mëshirën, Si u apati premtuar etërve tanë. në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Eja nusja e Krishtit, pranoje kurorën që Zoti ta ka bërë gati. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë me gëzim Krishtin Zot, që e lartësoi Virgjërën e zgjedhur për shkak të mbretërisë së qiellit, dhe atij t'ia drejtojmë lutjen tonë. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. O Krisht, ti je dhëndri i vetëm i kishës, ti deshe që ajo të dalë përpara si kur virgjër e pastër. Bëje gjithmonë të shenjtë dhe të papërlyer. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. O Zot, virgjërat e shenjta të erdhën në takim me dritëzat e ndezura. Mos lejo që njerëzve të shuguruar të mungoj drita e besnikrisë dhe e dashurisë. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. O Zot, për ty kisha virgjër dhe nën e ruajti të patëmejt fenë në saj. Bëj që të gjithë të krishterët t'i mbesin besnik fjalës sate. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. Ti që na jep gëzimin, ta kremtojmë kujtimin e lavdishëm të Virgjërës së shenjtë Klara. Bëj që gjithmonë t'i gëzohemi ndërmjetësisë së saj. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. Ti që virgjërat e shenjta i pranove në dasmën tënde. Bëj që besimtarët e vdekur të marrin pjesën në gazmendin e gostisë së amshuar. O Krisht, dhëndri i virgjërave, dëgjoje lutjen tonë. Aty ynë që je në qiell, u shenjt roftë emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Në mëshirën tënde o Zot, ti e frymësove Shën Klarën me dashurinë ndaj farfrisë ungjillore. Bëj që më ndërmjetësinë e saj ti përngjajmë Krishtit, të varfër dhe të përvujt, që një ditë të sodisin ty në gëzimin e përsosur të mbretërisë qiellore, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë, hyjnë